Përshëndetje të nderuar teleshikues, servisi i dytë publik fillon ciklin e intervistimit të autoriteteve kompetente për organizimin dhe mbikëqyrjen e zgjedhjeve të 10-ta ose të 5-ta të parakokshme parlamentare. Këto zgjedhje janë të para më specifike që deri tani janë organizuar më ndryshe për shkak të krizës me koronavirusin dhe mënyrën në të cilën ata do të zbatojnë. Kuptohet në mbrojtje dhe kujdese të plot për të mos përhapur më shumë virusin ditën e votimit. I ftuari ynë është zëdhënësi i Komisionit Shtetëror Zgjedhor Admir Shabani. Mirë se takojmë, zotë Shabani. Mirë se jeta. Në cilën fazë për momentin ndodhet KSZ-ja me procesin e përgatitjes së organizimit të zgjedhjeve? Atëherë jemi duke i shqirtuar dhe jemi duke punuar në shumë etapa, në shumë sfera të punës për organizimin e zgjedhjeve. Atë që e bëjmë për momentin është adaptim i të gjitha dokumenteve tona sa i përket çështjes së mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Jemi duke organizuar dhe duke u pregatitur, duke marrë materialet e nevojshme potencoj sa i përket çështjes së mbrojtjes së qytetarëve. Gjatë ditës së votimit do të kemi ditëve në vijim, do të kemi edhe selektimin e rastësishëm të këshillave zgjedhore special, pregatitim trajnimet për organet zgjedhore. Këto janë kryesisht momentet kyçe me cilët merremi për momentin. Sa është e gatshme KSZ të organizoj zgjedhjet parlamentare me 15 kohorrik, ashtu si që në bazë të protokollit që Komisioni për Sëmundje Gjitëse ju a propozoi ditë më herët më detajisht? Punojmë intenzivisht për të qenë sa më të pregatitur, konkretisht për të pritur momentin e votimit të gjitha kategorive të votuesve sa më të pregatitur. Jemi të gatshëm, jemi në rrugë të mbarë, duke pasur parasysh që nuk kemi humbur asnjë sekond kohë gjatë kësaj periudhës kur edhe u përcaktuan zgjedhjet që të mbahen me 15 korrik. Pregatitemi intenzivisht në çdo aspekt dhe besoj që do t'ja dalim që të organizojmë edhe këto zgjedhje në mënyrë fair dhe demokratike, duke pasur parasysh rrethanat në të cilat gjendemi. Çfarë detyrime parashet protokolli për qytetarët, për anëtarët e organeve zgjedhore dhe për vëzhguesit? Protokolli shëndetësor për zbatimin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në zyrat e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve erdhi para disa ditëve. Atë që bëjmë për momentin, e potencova dhe në fillim, bëjmë adaptimin e gjitha udhëzimeve, gjitha dokumenteve që u tangojnë proceseve zgjedhore. Si pas këti protokoli janë të parapara masa mbrojtëse thuajse në çdo etapë të procesit, duke fillu prej transportit materialeve zgjedhore në çdo fazë, dhe më thëmë prej Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve deri te Komisionit Komunale të Zgjedhjeve, pastej transportit materialit prej komisioneve komunale të zgjedhjeve deri te këshilla zgjedhore dhe anasjelltas, dhe në këtë fazë është e parapara personat të cilët do të involvohen në këtë lloj transporti, e kanë të detyrueshme mbajtjen e maskës në mënyrë të rregullt, ashtu që të mbuloj hundën dhe gojën, mbajtjen e dorezave dhe dezinfektimin e shpesht të duarve, kuptohet edhe dezinfektimi i veturave me të cilët do të bëhet ky transport. Sa i përket fazës votimit dhe çështjeve mbrojtëse që u tangojnë edhe vetë qytetarëve, këtu është gjithmonë mbajtja e distancës parapar prej 1.5 metra deri në 2 metra në objektet e votimit dhe në vetë vend votimet, mbajtja e radhës kuptohet. Obligim do të ketë çdo qytetar që të mbaj maskë, pasi që pa mbajtje të maskës nuk do të lejohet që të futen brenda në objektin e votimit spari dhe pastaj edhe në vend votim. Gjatë hyrjes faktikisht në vend votim është i detyrueshëm dezinfektimi i duarve, dhe e njëjta gjë vlen edhe pasi që të kryhet procesi i votimit për votuesin, do të duhet që kur të del të dezinfektoj duart. Kjo është sa u përket votues, sa u përket organeve zgjedhore, konkretisht këshillave zgjedhore që do të jenë në takim për së afërmi me qytetarët,
vlen e njëjta rregull, distanca ndërmjet antarëve të këshillit zgjedhor në vend votime, mbajtja e detyrueshme e maskave dhe mbajtja e detyrueshme e dorezave, të cilet do duhet të ndrojnë brenda afatit 4 orësh. Objektet, konkretisht vend votimet ku do të ku kryhet votimi, obligohen këshilli zgjedhor që të ajros këto vend votime, si dhe dezinfektim i shpesht. A është vërtet se mbi 20% të vendeve të votimit ua keni ndryshuar lokacionet pikërisht për t'i përshtatur në sipas protokollit? Afërsisht 20% për momentin, pasi që Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve gjatë javës që kaloi, gjatë ditëve që kaluan, ishte në teren bashkë me të punësuarit e KSZ-s në përzyrat rajonale dhe bashkë me kryetarët e komisioneve komunale që përse afërmi t'i shqyrtojnë dhe t'i kontrollojnë vend votimet sa i plotësojnë kushtet minimale sa u përket çështjes mbrojtjes shëndetit. Kur them kushtet minimale, hapësira është e madhe, sa duhet, a ka mundësi të aerosjes e kështu me radhë. Kanë detektuar disa vend votime dhe janë ndërmarrë masa që ato vend votime të zëvendësohen me lokacione tjera, mirë po gjithmonë duke patur parasysh kushtin që vend votimi të mos jetë më larkë se 3 km nga adresa faktikisht e banimit të vetë qytetarit. Më thënë, jo që ne undalëm, punëtorët e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe Komisionit Komunale të Zgjedhjeve tani më vetë janë duke kryer këtë obligim dhe vazhdimisht e raportojnë KSZ-n për lokacionet të detektuara që nuk kushtimisht të nuk i plotësojnë kushtet dhe ofrojnë zgjidhje alternative. Edhe sa vend votime ju kanë mbetur për t'i përshtatur? Në kanë betur vend votime për t'i kontroluar. E dini që kemi 3480 vend votime, kemi 30 njësi rajonale dhe 80 komisione komunale. Më thënë, ato vazhdimisht punojnë për këtë çështje. Numër konkret për momentin nuk mund të themi, pasi që derisa e kryem në këtë intervist, vazhdimisht ndronë këj numër. Kështu që ajo që më mbetet mua të them është që të gjithë vend votimet nga ana e autoriteteve tona do të vizitohen dhe do të jepen rekomandime për ndryshim të vend votime. A keni përllogaritur se sa kohë mesatarisht i nevojitet një qytetar për të shfrytzuar drejtë të drejtën e tij për të votuar në këto kushte në të cilat edhe organizohen këto zgjedhje? Zakonisht KSZ-ja nuk bën kësi lloj për llogaritjes. Po parafërsisht? Parafërsisht do të duhen rreth 4 deri 5 minuta që komplet ky proces të zhvillohet pa pengesa. Shkaku është që do të ketë mbajtës të rendit, kryesisht njëri prej antarëve të këshillit zgjedhor do të obligohet që edhe të mbajë rendin e hyrjes në vend votim. Nuk dallon shumë ky proces në këto kushte me procesin normal të votimit, pasi që organet tona të cilat e zbatojnë votimin në teren edhe ashtu dhe kanë obligim që të mbajnë rendin dhe të kujdesin që mos krijohet tollovi në vetë vend votime. Tani do të kenë obligim shtesë dhe besoj që nuk do të ketë ndonjë pengesë që ndonjërit prej votuesve i cili do të vijë të kryej të shfrytëzoj të drejtën e tij të votës që të ngelë, që mos t'i jepet mundësia të kryej këtë të drejtë. Tani kam pyetje, na mjaftojnë 2 orët e shtuara për vazhdimin e procesit të votimit për të gjithë ata që do të shfaqin interes për të votuar, kuptohet? Qëllimi i 2 orëve shtesë është bërë shkaku i mos krijimit të tollovive edhe para objektit ku janë të stacionuara vend votime edhe në vetë vend votimet. Besoj që mjafton e potencoj edhe njëherë KSZ, organet tjera zgjedhore cilët drejt për së drejti do të kenë kontakt me votuesit, do të japin maksimumin në pikës pare që ti zbatojnë të gjitha rregullat dhe rekomandimet dhe e dyta që se cilit votues që do të qaset drejt të vend votimit ti mundësohet e drejta e votës, kështu që do të përgjigjem strikt, besoj që mjaftojnë.
Sa votues mund të votojnë për një herë në paravanët, ose sa paravanë keni parashikuar në këto vendet e reja të vendvotimeve? Në bazë të protokoleve shëndetësore që i tangojnë procesit zgjedhor, rekomandohet që në vendvotim mos të ketë më tepër votues sa ka paravane votuese në atë vend. Zakonisht, ne dorëzojmë dhe i lejojmë në shfrytëzim 2 ose 3 paravanë votues. Është edhe një pjesë e protokollit ku thot paravane ose kuti votimi. Kuti votimi ka 1 ose 2, kështu që në njëtën kohë në një vend votim do të mund të qarkullojnë 2 më tepër 3 votues. Si do të votojnë të moshuarit, të infektuarit nga COVID-19 dhe qytetarët që do të jenë në vetë izolim ditën e votimit? Është procedurë e re të cilën Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve është duke e përpunu për momentin. Në përgjithësi, këtë lloj votimi do të kryej këshill zgjedhor special, këshill zgjedhor i veçantë, i cili është i përbërë prej 3 punëtorve shëndetësorë dhe 4 antarë të partive politike cilën kanë të drejtën të propozojnë antarë në këshilla zgjedhore. Sa do të jenë gjithsej? Gjithsej do të jenë 7, maksimum 7 persona, prej cileve potencoj 3 vetë janë të personelit shëndetësor, nga i cili kryetari këti këshilli është mjek. Këto persona do të votojnë në atë mënyrë që do të dorëzojnë kërkesë në Komisionin Komunal të zgjedhjeve duke parashtru edhe dëshminë adekuate se gjenden izolim shtëpiak ose janë të prekur nga virusi COVID-19. Dhe këshilli zgjedhor do të shkoj, do t'i vizitoj në për adresat e tyre ku kanë kërkuar të votojnë, duke i respektu të gjithën masat mbrojtëse edhe personale, si mjek dhe si antar të këti këshilli zgjedhor special, por edhe të votuesve të cilët janë të prekur me virusin COVID-19 dhe të cilët janë në izolim shtëpiak. Kam një dilemë tani, si do të futën në për shtëpit e qytetarve për shembul të prekur nga COVID-19, 7 persona, në qoftë se kemi për shembul një banes ose shtëpi me 50-60 metra katëror? Dilema është jo vetëm e juaj, është e të gjithve, mirë po në gjdo aspekt të votimit, në gjdo fas të votimit, në votimin e gjdo kategorie të votuesve, do të respektohet distanca e paraparm në bas të rekomandimeve. Si do të respektohet të automobilit gjatë transportit? Absolutisht. Gjatë transportit ka rekomandim që brenda në vetur nuk guxojnë të jenë më tepër se 3 vetë. Të vlenë regula e përgjishme e rekomandime masave mbrojtësve që vlenë për të gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë së Veriut. Për posa saj është shtuar rekomandimi dhe obligimi dezinfektimit të këtyre veturave. Në regullë. Në për shtëpit, 7 persona? Në për shtëpit, ka ekziston procedur e veçant që njason me procedurën e votimit të sëmurve dhe të pafte. Jo të gjithë 7 personat do t'i rinë mbi kohë këti votuesi. Prapë se prapë, do të sigurohet që të mbahet distanca, që t'jen në një distancë të përshtachme, ndërsa kryetari këti këshilli zgjedhor, mjeku, konkretisht, do t'jet aje cili do të manevroj me gjithë materialin votues në faktikisht duke u mundësu edhe antarve të tjerë që të ndjekin punën. Gjatë votimit tyre personave, këshilli zgjedhor tërhiqet në një... Në presin të shkallët ose të parabanisës? Do të dalë faktikisht dhe do t'i mundësoj edhe atë votimin e fshehtë konkretisht. Pastaj do të futet përsëri në vendin në dhomën ku voton ky votues, i cili obligohet që para këshilli zgjedhor flet votimin e vetë të votuar të ashtin pliko adekuate dhe të parapar për këtë qështje, në atë mënyrë dhe të ruhet edhe sekreti i votës. Dhe flasim edhe për këta. Sa ekipet e këshillëve zgjedhore do t'jenë në dispozicion për të realizuar votimin në kushtet shtëpiake? Njëherë për njëherë, KSZ-ja do të formoj 80 ekipe, gjithësisht 80 këshilla zgjedhore të veçantë.
Po. Do të thot në për secilën komun nga një këshill zgjedhor të veçantë dhe varësisht prej numrit të prekurve në komunën konkrete, do të kemi mundësi që të zgjedhim të formojmë edhe këshilla të tjerë që që mundësohet edhe këtyre qytetarëve të zbatojnë votimin e vet. Na tregoni zotri Shabani ku dhe deri në cilën datë do duhet të paraqiten këto qytetarë për të votuar në shtëpi dhe për sa qytetarë gjithsej bëhet fjalë. Numrin e saktë të qytetarëve nuk e dim. Pasi që është numër i cili të cilin e posedojnë autoritetet shëndetësore. Për momentin. Atë që ne do ta dim si numër konkret, si datë kyçe, do të jetë 8 koriku, kur është edhe afati i fundit për paraqitjen e këtyre personave, atëherë do dalim dhe do ta njoftojmë opinionin se si persona të cilët janë të prekur nga virusi COVID-19 dhe janë izolim shtëpiak shkaku i këtij virusi, kanë kërkuar që të votojnë kaq persona. Zotri Shabani, përmendet 80 ekipe të këshillave zgjedhore me nga 7 minimum antar. Në këtë drejtim u kanë dërguar të gjitha mjetet, pajisjet e nevojshme mbrojtëse që duhet të realizoni votimin në teren. Atë që e ka obligim faktikisht Ministria e Shëndetësisë sipas dekretit me fuqi ligjore që u dha nga ana e qeverisë, është sigurimi i këtyre mjeteve për mbrojtjen e shëndetit të organeve zgjedhore dhe të personave tjerë të cilët do të jenë drejt për së drejti të involvuar në procesin zgjedhor. Jemi në komunikim të përhershëm me këto institucione dhe na kanë siguruar që nuk do të ketë problem për sigurimin e këtyre mjeteve. Çfarë do t'ju nevojitet? Përpos maskave, maskave, dorezave, dezinfektuesve, këshillave zgjedhor special do t'ju nevojitet të ashtu quajtur skafander për përdorim të njëhershëm dhe këtë skafander pas zbatimit të votimit të personit të infektuar me COVID-19, to këshill zgjedhor do duhet që ti zëvendësoj me tri kur do ta në çdo shtëpi që do shkojnë do të veshin për në çdo shtëpi mbas të rekomandimeve shëndetësore. Sinqerisht, zotri Shabani, a frikson antarët e komisioneve zgjedhore se që do të organizojnë votimet në kushte shtëpiake për shkak të koronavirusit? Sigurisht se keni kontakte ju. Patjetër që po. Ai person që e kupton seriozitetin e kësaj pandemie që është në e përmasave botërore, pa tjetër që frigohet. Mirë po, nuk do të thotë që ne do të ngelim vetëm të friga. Faktikisht ne duhet të zbatojmë votimet, duhet të sigurojmë këshillat zgjedhore, duhet të sigurojmë organet e tjera zgjedhore, duhet të sigurojmë edhe vetën që spari do të ruajmë shëndetin tonë duke pasur parasysh mbajtjen adekuate të mjeteve mbrojtëse, dhe normalisht që do të zbatohet edhe ky votim, pasi që është obligim i on institucional, ndërsa obligim njerëzor është mbrojtja e shëndetit të gjithë involvuarve. Mirë po, do duhet të jemi të vetëdijshëm të gjithë se respektimi i masave për mbrojtjen e shëndetit është çështje kyçe, jo vetëm në procesin zgjedhor, por edhe në jetën e përditshme. A friksonin nga përhapja e virusit korona ditën e votimit? Atë që potencova, obligimi jonë është që ti mbajmë dhe ti organizojmë votimet në mënyrë adekuate duke i respektu të gjitha rregullat për mbrojtjen e shëndetit. Në qoftë se jemi të vetëdijshëm, në qoftë se i respektojmë në maksimum dhe në mënyrën e duhur masat e para nga autoritetet shëndetësore të cilat janë edhe kompetent për të dhënë masa mbrojtëse dhe për të siguru se në cilat etapa të procesit nevojiten masat mbrojtëse, besoj që do t'ja dalim dhe nuk do të kemi të infektuar shkaku i... A mund të garantojmë qytetarve se vendvotimet nuk do të shëndërohen në strofull të ri të përhapjes së virusit korona dhe se këto zgjedhje zotri Shabani do të jenë të sigurta? Atë që mund t'ju garantoj KSZ-ja qytetarve është sigurimi i të gjitha mjeteve mbrojtëse. Atë që mund t'ju garantoj KSZ-ja qytetarve, votuesve, respektimin maksimal të masave sa i përket çështjes së KSZ-s. Atë që mund t'ju garantoj KSZ-ja qytetarve, mund t'ju garantoj
që do të jap maksimumin, do të jap edhe më tepër nga që mundemi që çdo kush të ndihet i sigurt në këtë proces. Sigurisht për maksimumin planifikoni KSZ ja të organizoj fushata mediatike në mënyrë për mënyrën e votimit dhe masat që duhen respektuar me 15 korrik. Është njëra ndër çështjet kyçe të cilën KSZ-ja e bën për momentin. Filloi kampanja për sensibilizim, motivim dhe edukim të qytetarëve sa i përket procesit të votimit. Kur fillon fushata? Fushata tani më ka filluar. Është një fushatë intensive, një fushatë me lloj aktivitetesh që do t'i mundësojë çdo qytetari të ketë qasje në informacionet konkrete dhe korekte sa u përket çështjeve të votimit dhe sa u përket çështjes së mbrojtjes në procesin e votimit. Do të jemi aktual në për media sa të mundemi, çdo orë faktikisht mediat e kanë tashmë obligim ligjor që të transmetojnë kampanjat e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, sa i përket çështjeve edukative, informative, sensibilizuese, video spote e kështu me radhë, Do thotë do të ketë. Kjo është njëra prej çështjeve, njëri segment i kësaj kampanje, segmenti tjetër është KSZ-ja do të del në teren. Kampanja e KSZ-s nuk do të zhvillohet vetëm në aspektin mediatik, do të zhvillohet edhe drejt për së drejti me qytetarët, duke respektuar gjitha masat, duke bërë asnjë lloj aktivitetesh që do të sigurojnë qytetarët se atë që e themi nëpër media, atë që e themi sot këtu, kemi me të vërtetë dhe mundohemi që në pikë të parë të vëmë shëndetin e vetë qytetarëve. Çfarë fushate në teren parashikoni me qytetarët, me votuesit? Ndarja e fletushkave informative, ndarja e pakove shëndetësore, të themi, në vetë pako që do të ndahen për qytetarët, për në disa lokacione, kuptohet, do të përmbajnë brenda maskë dhe gel dezinfektues, mirë po ajo që do të përmbajnë këto pako dhe që është rëndësishme, do të përmbajnë mesazhin dhe dedikimin e KSZ-s për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Do të jemi në një numër të madh të qyteteve, në vendet më të frekuentuara, ku do t'i spjegojmë qëllimet tona dhe do t'ju tregojmë se dalja në votim në ditën e zgjedhjeve është e garantuar prej KSZ-s në aspektin shëndetësor. Besoj se deri atëherë do t'i marrni ato skafanderat edhe pajisjet që ne vëjtën. Kur do të filloj numërimi i votave, zotëri Shabanis? Si do të bëhet distanca mes antarëve dhe vëzhguesit? E kam pyetjen në sa metra larg do duhet të qëndrojnë ata derisa numërojnë votat? Thjesht çfarë parashë protokollin në këtë drejtim? Protokolli në këtë drejtim parashef masa mbrojtje të përgjithshme. Çka janë ato? Protokolli thotë, në çdo etapë të procesit zgjedhor, duhet ruhet distanca. Në çdo etapë të procesit zgjedhor, duhet të mbahet maska, në çdo etapë të procesit zgjedhor, duhet të mbahen doreza. Gjatë procesit të numërimit të votave, kur hapen votat, kur pas mbarimit të zgjedhjeve, do të thotë tashmë pas ora 21, Këshilli Zgjedhor, nëse mbaron, kur mbaron votimi faktikisht, fillojnë me numërimin e votave. Ka një procedurë e cila është procedurë standarde për hapjen e votave, kështu që nuk parashef asnjë lloj problemi, pasi që edhe në procedurë standarde nuk lejohet që të gjitha ato që marrin pjesë në vend votim që të afrohen kutisë votimit dhe të bëjnë tollëvi. Do të thotë protokolli këtu nuk prek. Protokolli prek çdo fazë. Prek çdo fazë të procesit. A ka risi në këtë drejtim? Risia është që pa tjetër të mbahen doreza, pa tjetër të mbahen maska. Më lejoni t'ua spjegoj procesin e numërimit të vota. Nuk marrin pjesë, nuk afrohen afër kutisë gjithë antarët e Këshillit Zgjedhor. Procedura thotë, në bazë të shortit, përcaktohet një antar i cili do t'i nxjerr flet votimet nga kutitë e votimit. Ky person, një nga një, i nxjerr flet votimet
dhe ua tregon pjesëmarrësve të tjerë, të cilët do ta ruajnë distancën prej minimum 1 metër e gjysmë. Do të thonë fletëvotimet nuk janë fletëvotime të vogla, janë tamam aq sa duhet për të pasë për cilën është votu, ose është fletëvotim i vlefshëm, ose është fletëvotim i pavlefshëm ose i paplotësuar. Kështu që nuk parashef problem kjo procedurë si e tillë. Në qoftë se dikush prej antarëve të këshillit zgjedhor, prej vëzhguesve, gjithsesi prej përfaqësuesve të autorizuar të parashtruesve të listave, kërkon që të shikoj këtë një fletëvotim për cilën ka dilemë, ai mund të afrohet në një distancë të respektueshme dhe të lejueshme që të konstatoj a është fletëvotimi ashtu siç promovohet prej anës së këshillit zgjedhor. Momenti i dhënjes së vërejtjes, nëse dikush prej personave që janë prezente në momentin e numërimit ka vërejtje i lejohet që të deponoj vërejtje në procedurë verbale nr. 16, kështu që kjo nuk është procedurë dhe nuk është pjesë e procesit zgjedhor ku që e komplikon. Që e komplikon. Qartë. Patjetër. Si në çfarë mënyrë dhe protokoll do transportohet materiali zgjedhor deri te KSZ-ja? Vlen rregulla që potencova në fillim. Do të transportohet në mënyrë që do të respektohen masat mbrojtëse. Kuptohet. Do të dezinfektohet faktikisht automjeti me cilin do të transportohen këto materiali deri te KSZ-ja, ndërsa KSZ-ja do të jetë obligueshme që në vendin ku do të stacionohen këto materiale të krijojë kushte për respektim të distancës, për respektim të masave mbrojtëse. Dhe kuptohet dezinfektimi i vendit. Dhe sigurisht 3 persona maksimum. Patjetër. Shqyrtimi publik i në një automjet. Qartë. Shqyrtimi publik i listës zgjedhore mbaroi para shpalljes së pandemisë, nëse nuk gaboj, sa qytetarët i kanë kontrolluar, sa qytetarë i kanë kontrolluar të dhënat e tyre dhe sa parashtresa ju kanë arritur dhe të njëjtat i keni zgjedhur. Qytetarët të cilët ju përgjigjen shqyrtimit publik patë me qindra kërkesa për përmisim të të dhënave në listën zgjedhore. Çka është përmisimi, në fakt, i këtyre të dhënave? Ka ndryshuar adresën, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Këtë procedurë e kryti KSZ-ja gjatë procesit shqyrtimit publik. Faktikisht, kur filloj procesi i zgjedhjeve përsëri pasi që skadoi edhe gjendja e jashtëzakonshme e sjellur apo stafat për procesin zgjedhor, KSZ-ja ju mbas obligimit nga dekreti me fuqi ligjore, deri te KSZ erdhën edhe të dhënat e tjera të personave të cilat në ndërkohë i keni ajzhuruar. Janë duke u përpunuar të dhënat në bashkëpunim me entin për statistikë. Sa qytetar, sa është numri? Nuk mund të themi numrin. Tani, pasi që do të ketë edhe qytetar të cilët për arsye të ndryshme, do të duhet të kontrollojmë edhe njëherë për të sistemu në ndonjë prej vendvotimeve. Do të ketë një kontingent të qytetarve të cilët do të mesin jashtë listës zgjedhore shkaku i dokumentave për identifikim personal tek të cilët nuk ekziston adresa në territorin e Republikës. Sa qytetar rrezikojnë të mbeten jashtë listës? Derisa të përfundoj procesi i përpunimit të këtyre të dhënave dhe derisa të nënshkruhet dhe të mbyllet lista zgjedhore nga ana Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, nuk do të jetë korrekte që të flasim për numër. A duhet ju besojnë qytetarët se keni ajzhuruar listën zgjedhore ashtu siç duhet, duke marrë parasysh se asnjë përbërje KSZ-s nuk arriti të bëjë këtë në tërësi? Lista zgjedhore, shumë shkurt, kategori e ndryshueshme, ajzhurohet çdo ditë. Obligimi i KSZ-s është që të shpall listën zgjedhore së paku 4 herë në vit, atë e bëjmë. Qytetarët në vazhdimësi kanë të drejtë që ti kontrollojnë të dhënat e tyre në listën zgjedhore në kushtet e qeta. Jo, pyetja është a duhet ju besojnë? Patjetër që po.
Patjetër që po, pasi që japim, me të vërtet japim, japim maksimumin sa i përket transparencës në procesin e azhurnimit të listës zgjedhore. Potencoj edhe njëherë, se cili qytetare ka mundësin të reagoj deri te zyrat rajonale në kohë të qetë, kuptohet, dhe në kohën e shqyrtimit publik të listës zgjedhore, dhe zyrat rajonale, punëtorët e KSHZ-s që merren me çështjen listës zgjedhore, këto kërkesa i përpunojnë me njëherë. Shumë shkurt, a i zgjidh KSHZ problemet me votuesit me të njëjtën adresë të banimit? Jo, KSHZ-ja nuk ka kompetencë në drejtim të dhënave adresore. KSHZ-ja të dhënat për personat, për qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë të drejtë jem në listën zgjedhore, i merr prej Ministrisë së Punëve të Brendshme, ndërsa çështjet adresore përposë Ministrisë së Punëve të Brendshme u tangojnë edhe institucione të tjera. Pse në këto zgjedhje, zotri Shabani, nuk do të jepet mundësia mërgjimtarve tanë të votojnë në diasporë? Gjatë shpalljes së zgjedhjeve, fillimisht, u dha e drejta e qytetarve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të cilat jetojnë jashtë vendit, që të deponojnë fletë paraqitje, që të paraqiten për të votuar në njërën prej ambasadave ose përfaqësive konzulare jashtë territorit të shtetit tonë. Ajo që ndodhi është që ishte numri i vogël i fletë paraqitjeve, të cilat erdhën deri te Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, dhe me çka nuk u plotësu kushti bazë që të ketë më tepër se mbi 6500 fletë paraqitje nga nxjerrin këtë numër. Kodi zgjedhor thot për të zgjedhur një deputet në njësinë zgjedhore numër 7 diasporën, ai deputet duhet të marrë, ai kandidat duhet të marrë së paku aq vota sa ka marrur deputeti i zgjedhur në njërën prej njësive zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut e zgjedhur me më pak vota. Statistikat tona treguan që deputeti me më pak vota të zgjedhura në njërën prej njësive në Republikën e Maqedonisë së Veriut është zgjedhur diku me mbi 6500 vota. Ajo që ndodhi është që në KSHZ erdhen, KSHZ faktikisht paranoi 6096 kërkesa, të cilat ishin në formatin e duhur, në posedonin dokumente dhe dëshmi konkrete për të dëshmuar se jetojnë ose punojnë jashtë vendit në bazë të nenit, në bazë të normave të kodit zgjedhor. E tash, duke pasur parasysh këtë numër, KSHZ solli vendim me çka konstatoj se nuk është plotësu kushti dhe nuk do të zbatohen zgjedhje në diasporë. Pasi që nuk, as teoretikisht, nuk do të mund të zgjedhet deputet për njësi zgjedhore në bështat. Është hera e dy që fushata zgjedhore mediatike e parashtruzve të listave të paguat nga bugjeti i shteti, hera e par shtetit, hera e par ishte në zgjedhjet presidenciale, a kanë ndryshuar regullat e LOS kësa? Regullat po, kanë ndryshuar në aspektin e mjeteve të cilat parashtruesit e listave i disponojnë sa u përket përfaqësimit mediatik, faktikisht sa u përket reklamimit të tyre, reklamimit të kampanjës së tyre. Para gjatë zgjedhjeve presidenciale, çdo kandidat kishte mundësi që të kontraktoj media në shumë gati se 3.600.000 eurosh. Tani, ajo shumë është e përgjithshme, do të thonë 2 euro për votues të regjistruar. Ne do të kemi sigurisht mbi 1.800.000 votues, dhe supozohet që dikur 3.600.000 euro të duhet të shpërndajnë në mënyrë se si e parashef vetë kodit zgjedhor dhe vetë faktikisht dekreti i qeverisë për këtë çështje. Dekreti i fundit është zvogluar edhe kjo sumë. Ajo që vjen të përmendit është përqindja se si do të i ndajnë këto mjete.
45% u takojnë partive politike të cilët zgjedhjet e fundit kanë marrë zgjedhjet e fundit parlamentare kanë marrë më tepër vota dhe gjenden në pozitë, ndërsa 45% u takojnë partive politike të cilat kanë marrë dy partive politike të cilat kanë marrë më tepër vota dhe gjenden në opozitë, ndërsa 10% do të duhet në mënyrë proporcionale të ndajnë në partitë politike tjera të cilat garojnë në këto zgjedhje parlamentare ose jashtë parlamentare. Çfarë trajnime zhvillon KSZ për momentin për organet zgjedhore, në cilën formë dhe ku do të përqendroheni më shumë? Me datë 29 qershor fillon, faktikisht vazhdon procesi i trajnimeve të organeve zgjedhore. KSZ-ja, për herë të parë, kësaj radhe filloj me trajnime direkte, ekipet e trajnimeve të KSZ-s, fillon trajnime direkte për këshilla zgjedhore. Kur u ndërpre procesi i zgjedhjeve, ndërprem edhe procesin e trajnimeve, ndërsa tani fillojmë me datë 29, që të vazhdojmë edhe me antarët të tjerë cilët nuk kanë ndjekur procesin e trajnimeve. Janë adoptuar materialet tashmë, moduli për trajnime është adoptuar në bazë të rregullave të reja, dhe deri në datë 6 korrik do të përfundoj procesi i trajnimeve të organeve të rregullta zgjedhore. Pas 6 korrikut, disa ditë do të kemi trajnime për përfaqësuesit e partive politike si antarë të këshillave zgjedhore dhe do të vazhdojmë edhe me trajnimin e personave të cilët janë tashmë, do të jenë të angazhuar faktikisht në këshillat zgjedhore të veçantë për zbatimin e votimit personave të infektuar nga COVID-19 dhe ato të cilët janë në izolim shtëpiak. Zotër Shabani, si do t'i organizoni mbledhje dhe preskonferencat ditën e votimit? Do të tentojmë që mos krijojmë të lovi i spari. Do të ketë... Veç më njëre e krijuat në hapsirat e KSZ-s. Qartë. Do të tentojmë që mos krijojmë të lovi, ashtu që mbledhjet, preskonferencat e KSZ-s do të transmetohen live në kanalin YouTube të KSZ-s dhe në faqen e KSZ-s dhe do të shfrytëzojmë gjithashtu edhe bashkëpunëtorët tonë të medjave që transmetimin e këtyre mbledhjeve të bëjmë live. Në çfarë ore keni vendosur apo keni informacione se do të jenë preskonferenca? Nuk do të ndroj shumë nga radhët e kaluara, mirë po është herë të flasim. Atë që mund të them prej tani është që do të kemi preskonferenca spaku 2 me datë 13 korrik, së paku 2 me datë 14 korik dhe paku fi shumë ditën e zgjedhjeve. Zotër Shabani, sa KSZ është e gatshme të implementojë nenin 15 për të ligjit për përdorimin e gjuhëve në këto zgjedhje? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve lirisht mund të them që avanson prej krejt institucioneve tjera sa u përket respektimit të qytetarëve në aspektin e përdorimit të gjuhëve. Keni parasysh që kemi të siguruar të gjitha materialet dhe mjetet e nevojshme që mbledhjet e KSZ-s të respektohet edhe gjuha shqipe. Edhe respektohet dhe do të respektohet dhe tjeni vetë dëshmitarë se çka ndodhë dhe çka do të ndodhë. Materialet e cilat i bën KSZ-ja janë komplet materialet cilat bëhen edhe në gjuha shqipe. Mirë po, KSZ është institucion që ka interes se cilin qytetar, pa marë parasysh komësis, ashtu duke pasur parasysh këtë, i respektojmë edhe qytetarët e komësive tjera që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Është tashmë hera e dytë që bëjmë doracakun për edukim në gjuhën rome. Është hera e parë që bëjmë doracakun për edukim në gjuhën vlehe. Këto KSZ-ja i bën në përjashtim të këti neni. Më thënë, ka ndjenë si obligim që çdo qytetar të ofroj. Se i përket çështjes së implementimit të gjuhës shqipe, lirisht mund të them që është organi i cili avanson në këtë drejtim. Për në fund, për çfarë ka nevoj KSZ-ja në këto momente? Si çdo herë, ka nevoj për bashkëpunim dhe mirë kuptim nga të gjithë. Ka nevoj që
të dëgjohet zëri ynë sa i përket çështjeve shëndetësore në procesin e zgjedhjeve, ka nevojë që të përcillemi në mënyrën e duhur, në mënyrën e drejtë, ka nevojë për kritika konstruktive në qoftë se ne diku bëjmë gabim, pasi që është edhe hera e parë edhe një aktivitet shumë kompleks zbatimi i zgjedhjeve në kushtet normale, e jo më tani në kushtet të pandemisë COVID-19. KSHZ ka nevojë për të gjithë, ka nevojë për besimin e gjithëve, ka nevojë për respektim të masave, ka nevojë që t'ju drejtohet dhe ju drejtohet gjitha votuesve dhe gjitha qytetarëve që do të t'ju themi që i marrim gjitha masat e nevojshme, ka nevojë që t'na besojnë, ka nevojë që të respektohen këto masa prej gjithë. Zotër Shabani, faleminderit që ishit pjesë e intervistës zgjedhore në TVM2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar televizionistë, ne këto e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim javën e ardhshme.